Analizën e kandidatëve për kryeministër të Kosovës e vazhdoi me liderin e partisë tjetër opozitare, Lëvizje Zvetvendosje. Albin Kurti hyn në këto zgjedhje me numrin më të madh të votave nga zgjedhjet e kaluara, por pa shumicën e bashkëpunëtorëve që dezertuan në kuvendin e shpërndar. Nën kryetari i LDK-s ja ka ngjitur nofkën Mr. Bean, duke na kujtuar humoristin e shquar anglez. Të gjithë duan atë. Në vend që ta dëmtoi epiteti Lutfi Hazirit, ja ka bërë edhe një reklam të mirë Albinit. Përparësia e Kurtit në raport me të tjerët është e thjeshtë, është i vetmi që nuk e ka provuar pushtetin ekzekutiv. Lëvizja Vetvendosje e viteve të fundit po integrohet dal nga dal në pushtet në nivel komunal, por pa arritur të tregojë një model fort bindës për mënyrën e qeverisjes. Goditjen më të rëndë morën në Prishtinë, ku Shpend Ahmeti me grupin e tij ja përgjysmuan përfaqësimin parlamentar vetvendosjes. Sidoqoftë, brenda një kohe të shkurtër, duket se partia Albin Kurtit e ka marrë veten. Si lider, autoriteti i tij mbetet i padiskutueshëm në radhën e televizjes. Ky fakt e bën atë një kandidat politikisht të fort, krahasuar me Vjosa Osmanin e LDK-s. Albini ka patur një qëndrueshmëri në opozitarizëm e deritanishëm, çka mund të sjellë më tepër vota me 6 tetor. Ai është lider i morator që kemi në garë, i gatshëm t'ia përgjigje për çështje të ndryshme. Megjithatë, edhe Kurti ka dobësitë e tij. Synimi programor për ta shtuar ndikimin e shtetit në ekonomi është i frikshëm. Radikalizmi dhe majtizmi që manifeston lideri Vetvendosjes nuk zgjon ndjenja të mira tek njerëzit në Kosovë. Në rrugën drejt pushtetit edhe Albin Kurti po i rëndit mëkatet e tij. Edhe pse i ka relaksuar marrëdhëniet me Perëndimin, shikimi i tij shpesh është nga lindja. Sidoqoftë, nuk ka asnjë fakt se është i korruptuar. Për dallim prej kandidatëve të tjerë pasanik, ai jeton në një banesë modeste dhe nuk është i pasur. Qendrimi ndaj Republikës, simboleve shtetërore, është zbutur krahasuar me ca vite më parë. Ndonë se më zbet, Vetvendosja mbetet partia e vetme serioze që e ka në programin politik bashkimin kombëtar. Nëse nisemi nga paknajësia e madhe në Kosovë ndaj qeverive të deritanishme, më 6 tetor Vetvendosja mund të arrijë një rezultat befasues, por nisur nga shtrirja e subjekteve të tjera, financat që kanë rivalët, klientela dhe bizneset, Lëvizja Vetvendosje ka të vështirë të dalë para. Gjithsesi Albin Kurti me Vjosa Osmanin përbëjnë aktualisht duetin më të dobishëm për Kosovën. Në fakt më i rëndësishëm se vendi i parë është pikërisht ky partneritet i pritshëm, i paralajmëruar edhe së fundmi nga lideri i LDK-s.